Autoambulanca që sillnin të sëmurë në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë, paraditën e 9 shtatorit ishin të shumta, por vetëm njëra prej tyre ndaloi në shërbimin infektiv. Të prekurit nga koronavirusi të shtruar në dy spitalet COVID, tre ditët e fundit nuk kanë zbritur në 190, ndërsa ata që kanë pasur nevojë për terapi intensive kanë variuar nga 13 në 21 persona. Të tjerë të sëmurë duket se po e mundin virusin, e po bëhen gati të lënë spitalin, ndërkohë për pak çaste mundohen të thyejnë izolimin në balkonin e infektivit. Familjarët vijojnë e cejaket në perimetrin e sigurisë. Dikush të sjell ushqime e veshje, dikush tjetër për të takuar me mjekët. Në mesditë, përpara spitalit infektiv, bie në sy më pak lëvizje, situatë prej të cilës duket se edhe personeli shëndetësor gjen pak minuta qetësie.